U rikthyem bashkëtej në pjesën e fundit të emisionit. Sot në hashtag gjiste kemi pas vetëm gra dhe vajzat të sukseshme në intervist. E padyshim që sot e kam tëftuar një vajz shumë simpatike dhe talentuar. Ajo është Dua Beka, e cila ka ardhë sot në studion e hashtag gjiste bashkë me instrumentin e soj, violoncello, e që është një talente e vogël. Dua, mirë më gjesi. Mirë më ngjese. Mirë se erdhe. Mirë si u gjeta. Faleminderit shumë që më keni ftuar në emisionin e juaj. Faleminderit edhe ti që ke ardhur, çysh je? Çysh po mihesh? Shumë mirë. A zgjohesh me ngjas gjithmonë? Po. Së sot nuk të kemi zgjuar shumë herët. Po përndryshe je në shkollën Ismail Qemajli. Po. Na fal pak për veten, sa vjeç je? Po. Unë jam Dua Beka, jam 10 vjeçare. Mhm. Jam në klasë të 4. Mm-hmm. Në shkollën fillore, Ismail Qemajli. Mm-hmm. E gjithashtu aty më mëson mësues Janica Qitekonjuj, është mm-hmm. mësues shumë fantastike dhe shumë e dashur. Ki shumë shokë dhe shoqe? Po. Okej, okay. Kjo arsat në studio me instrumentin e violoncellos, bashkë më intereson me ditë se qysh ka lidhë dëshira dhe idea me lujt një instrument të tillë. Prenderit ma kam propozuar edhe tani më ka pëlqy shumë tingulli që mu ka duk ma e veçant edhe kam zhjith me mësu për qalo. Okej, okay. Shkoj në shkollë të muzikës? Po, unë shkoj në shkollën Prank Jakova, mm-hmm. jam në klasën e dytë, mm-hmm. në mbarim të klasës e dytë. Klasën e parë më ka mësuar mësuesja Gresa Bruqi, mm-hmm. ndërsa në klasën e dytë më ka mësuar mësuesja Fiona Aslani. Do më thënë ndjekë mësimet edhe në shkollën fillore Ismail Qemajli, edhe në shkollën e muzikës. Po, i falenderoj shumë mësuesit për punën e palëshme dhe që më shtyn të vazhdoj këtë instrument. A ka qenë vështirë Dua me lujt një instrument të tila? A ka qenë vështirë fillimet të tua? Po, ju se e kom bu me qef edhe nuk është që mu ka dukë fështirë, për diri sa e kom bu me dëshirë. Oke, okay, qka dalon violoncello prej violinës ose instrumenteve tjera? Qka me ndo që dalon? Ma e veçantë, ma e mirë. Aha. Ndështë për violinës është ma e madhe, që se kom mendu në qëtë pjesë. Edhe tingullin ndështë, se e përmende që ka tingullin shumë ma të veçantë. Po. Oke, okay, dua për ndryshe, ke vendosë dhe sëllë kemi na performu një pik, po ma vonë. Po. Qa kemi na performu? Është Allegro, të cilën e ka shkruar Suzuki. Okej. Okay. Po pëse që ki dhe artist preferum, që dëgjën, kush është artisti ti preferum? Po. Është mashkull dhe quhet Hauser. Më pëlqen qysh luan dhe më motivon të vazhdoj dhe ndështë ta të bëjmë si ajë. Aha, e dëgjon shumë shpesh, Hauser? Po, e dëgjoj. Cilat janë ndoshta muzikat e ti të preferuara tua që ti e dëgjon? Nuk ja kam kryer emrin. Okej. Okay. Vesh melodia, do të thonë jam më shumë. Të gjitha okay. më pëlqejnë shumë. Okej, okay. Përndryshe, dua sa herë një javë të ushtrem? Për pas që kam obligative të shkoj dy herë në javë, munduhem që gjithdo ditë të ushtroj nga 30 minuta. Mm-hmm. Okej, okay, në shpe, a? Po. Okej, okay, po pëse që ushtrojnë vetë apo me prindërit? Po, në basi që ushtroj vetë, kam qafë të amarë dhe opinionin e prindërve, mm-hmm. se si po e që stingullin dhe si po dëgjuhet. Mm-hmm. Të karo me përfumu kështu para familjarëve, të tojnë për shamu kështë vjen me nejtë shëshnia ose familjarët, me tonë, hajtë performojnë e diqka. Po, nëse rasështë të më thonë, e bëj, po nuk e nxirri shpesh me lujt. A, okej, okay. Para familjarëve dhe miqve jo. Po më shumë në për festa, apo besoj që i ki me shkollën e muzikës po, ose koncertet. Po, shkolla na organizon dy herë në vit, dy koncerte, të cilat marrin pjesë të gjithë nxënësit, edhe shumë kënaqësi me lujt para prindërve. O, qëfar në djenje t'jep Dua kur luan instrumentin e violoncellos para publikut? Ki emocione, qysh ndihesh? Kam shumë emocione të përzira, kam stres, për të një të në kundi jem shumë e lumëtur. Po gjitha këto krejti keme. Po kështu përgjithsi, kur e luan instrumentin e violoncellos, qka cilë, a cilë qetsia, a cilë lumëturia?
Shpe di, shumë Qysh një një është kur je vetë edhe... dhe ushtran edhe ljun me instrumentin e violin qa, qysh një është? Ndjem edhe shumë krenore që kur më pas si propozim me lujt, dhe ta që e luj shumë për qenë, edhe dhe po. Ok, për ndryshe, dua, që ka bënë kuën e lirë? Në kuën e lirë, ushtroj qëllo, gjithashtu luaj volleyball me shoqet e lagjes. E kemi një park ku ka fushë të tenisit, të basketbolit, të futbolit, gjithashtu dhe një park. Aty luajmë të gjitha së bashku. E nonin tjetër i edhe një nxonë së shëmbullure, që shpoja del me krejt këto? Mundohem të gjithave t'ju përkushtosh, ku të caktuar. Ok, po paka shumë është dhe një mesaj për gjithë mëshatarë të tu, që munden me ja dalë me krejt, edhe me mësu mirë, edhe me lujt një instrument, edhe me dalë me knaq me shoke me shoqe, edhe mu marrë me një sport. Po, për pas shkollës që e kemi obligative, është mirë të ushrojmë edhe ndo një instrument, sepse është kulturë shumë e madhe dhe na japë shumë disiplinë. Për ndryshet e i ki edhe dy motra ma të vogla? Po, motra e dytë ka qenë në violin, por e ka ndërprerë për momentin. Se? Nuk i ka flajta, nuk i ka pëlqyjnë? Nuk ka që e ka ndosha që të shumë, e ka ndërprerë për momentin. Ndërsa motra e vogël, i ka 5 vjetë dhe shpresoj që kur delë në klasë të parë, të ushtroj dhe të mësojnë dhe një instrument. A të shoqërojnë ato kur ushtrojnë të në shtëpe? Po, se kam qef të di si për dëgjuat, tingulli, në familje. Motra e vogël, po besoj që mas shumë të ndështë avjen ajo ofer edhe, a është kështët mas shere i shpisa? A e dita, a jetë? A më duke që qika të mdoja, fmi të mdoja, jenë kështë matur të ta është është? Po. Po, a? Për më po. Cila prej motrave është ma shërë? Ma energjike, ndështë është motra e dytë. A po, a që e që e pas kalon vjelinën, a? Po, e kështë i du të dyja shumë. Okej. Për ndryshe, që që ki lidhjer me motrat? Jene të lidhëra në shumë bashkë? Gjithë të sen që e bojna bashkë. Për shambull, unë shkoj dika, motra e dytë më shëqëronë. Motra e vogël, halja, adin, nuk e kam ri që të mu që e kena unë me motrën e dytë. Po, halja është e vogël, nuk e kuptan. Po, kështu, jemi shumë të lidhëra. Ti si ma e madha, i ndimam për detyra qoftë motrës të dytë? Po, unë i ndimoj mamit me punë të shpisë. A po, a? Po, i ndimoj motrës dytë kur ka nevoj për mësime. I ndimoj motrës dvogël me mësuna e sen kur dënë. Motra e vogël për bëse që halja nuk është në shkollë? Jo, i ka 5 vjetë parashkullore është. Okej. E kështë dhe, kur du me nda ljuntëri, shkajt e mami, kur më vërë ndim, shkajt e babi. A, o, sa e mirë. Emocion të ndryshëm, shkajt e motra. Sa mirë me pas një vajzë, një qikë si kur te, sa e hëmbëjt, sa e mirë. Po bëse që dhe prindrët e tu janë shumë krenuar që të kanë. Buh. Për ndryshe, dua, e këshën pa një foto të ndën, para pak ditësh, që ke marë pjesë në një ceremonim, unë është më në folë pak, ke qenë bashkë me presidentën edhe të një blenë, kemi qenë në Britanisë Madhe. Po, të hënën njemi përgjithur, disa në zëndës të paralelës, të shkojmë në prezidentën e prezidentës Vjosa Asmoni. Aty kemi mirë këpritur të një blenë, kemi bërë foto, jemi kënonë që shumë. Jene bashkë me shkollën e Smajt Qemajlja? Po, kemi bashkë biseduar për kontributin që e ka bërë Tony Blair dhe ka qenë shumë fantastike. Keni bashkë bisedu në gjuhën angleze? Po, kur ka ardhur Tony Blair, e kemi falimderuar. Ndërsa me Vjosën në Swani, kemi folur shqip. Po, shqip, normal. Qështë ka qenë takimi me presidentën? Shumë mirë, nga ka pritur shumë mirë, kemi bërë foto, kemi biseduar për kontributin që nga ka dhe Tony Blair gjatë luftës të Kosovës,
ka qenë shumë fantastike. Ndërgaqë të një blerë, ka folë diçka me juve kështu, ju ka të regu diçka, keni bisedu me ta? Ka kaluar një herë, për pas që i kemi thonë faleminderit, nuk kemi mbrirë me bisedu me ta. Okej. Okay. Por po. Okej, okay. A dua je shumë e vogël, ndoshta nuk dinë edhe shumë për kontributin e Tony Blair në Kosovë, që ka pas, po besoj që pak a shumë kem supi prindve edhe prej presidentës pak a shumë që ju ka treguar. Prindërat më kanë treguar se gjatë luftës së Kosovës, Tony Blair e ka urdhëruar NATO-n t'i bombardoj sërbët dhe të ndalohet lufta. Okej, okay, bravo, mirë për e denë krejtë historinë dhe i paske të gjumë e vëmendje për e nërët. Po. Sot është dita e shlirimit Kosovës, 25 vjetë që nga lufta e Kosovës. Kështu që ka të shumë aktivitetet shumë ta sot që do të mbahen në Prishtinë. Po. Kështu që dua, nëse s'ki diçka më shtu për fund, unë po të falenderoj shumë që ke qenë sot pjesë e Hashtag Gjesi. Po, falenderuam shumë që sot mund të jetoj në poshe. Oh. nuk e kam përjetuar luftën, por e kam përjetuar prindërit e mi dhe gjeneratat më të mëdhaja. Po, falenderoj shumë për fjalët e mira dua. A ke një mesazh për moshatarët e tu? Cilë të dhe na përcjellin këto momente, shoqet tua, një mesazh për ta? Po, është mirë, për pas shkollës që e kemi të domosdoshme, është mirë të ushtrojmë në një instrument, sepse na jep disiplinë dhe është kulturë shumë e madhe në familje dhe në rrjetin tonë. O, faleminderit shumë për mesazhin e bukur. Unë po të le tash me performu pikën, që ke dasht me performu për fun, po i le edhe shikust me muzikën e Dua Bekës, e ndërkaq mandej këthejme pra bashkë. Vazhda Dua. Vazhda Dua. Faleminderit shumë Dua. Dëshirojmë të bëjmë edhe herë tjera shumë suksese. Faleminderit shumë.